Mirë se erdhët në kanalin tonë, shikim të e kenshëm, Kjera Tito, një nga figurat më të dashura publike në Shqipëri, së fundmi ka ndar një moment të veçant për me ndjekësit e saj në rjetet sociale. Në një postim të bërë në Instagram, ajo të regoj se në situatat të vështira, e vetë me gjë që arin të qetsoj vajzën e saj, lunën, është kënga e famshme për fëmi, gunmi berë. Kjara u shpre se ndonjëherë është të vështirë të gjesh mënyra efektive për të qetsuar një fëmi të vogël, sidomos në momente kur situata bëhet më e tensionuar. Por, ajo vuri në dukje se muzika gunmi bear ka një ndikim të veçan të luna, duke e ndihmuar të qetsohet dhe të rikthejet në humor të mirë. Nëse jeni prindër të rinë dhe përbaleni me momente të vështira, ndoshta ja vlen të provoni këngën Gulmi Bear, e cila mund të jetë ajo që ka nevojë fëmia juaj për të qetësuar, ashtu siç ndodh me Lunën e vogël. Na lini mendimin tuaj në komend dhe për më shumë video interesante mos haronit na beni subscribe. Faleminderit për vëmendjen.